Të nderuar teleshikues të tvklan, mirëmbrëma. Ju flas nga studio e televizionit në një intervistë drejt për drejt, e lajmëruar edhe gjatë ditës së dieshme dhe ditës sotme me zotin Tritan Shehu, deputeti i Partisë Demokratike, ish kryetari i kësaj partie, ish zëvendës kryeministër, ministri i jashtëm, për disa kohë ministër i shëndetësisë, pra një nga emrat më të njohura të Partisë Demokratike, një figurë e njohur politike e këtyre viteve, pra e zhvillimeve të pas 90-s, e politikës të pas 90-s. Dihet tashmë që Partia Demokratike dhe zhvillimet brenda saj kanë qenë në qendër të vëmendjes të opinionit publik shqiptar, kanë qenë faqet e para ose si thuhet në headline-in e politikës shqiptare, vendimi i kongresit kësaj partie për rikthimin në Parlament, në Parlamentin shqiptar të Partisë Demokratike, si dhe disa vendime të tjera, disa prononcime në vazhdim e kanë bërë Partinë Demokratike një nga epiqendrat e vëmendjes së mediave, por natyrisht edhe të institucioneve politike në vend. Sot me zotin Shehu do të bisedojmë jo vetëm mbi vendimin më të fundit të Partisë Demokratike për rikthimin në Parlament, por edhe për situatën në përgjithësi brenda Partisë Demokratike. Unë falenderoj edhe një herë zotin Shehu që është i pranishëm në studio sot. Mirë se keni ardhur. Faleminderit, mirëmbrëma. Dhe shpresoj që intervista jonë, pra siç e thash pak më parë, do të përqendrohet në ato anë të errta dhe të panjohura të Partisë Demokratike, për të cilat jo aq si protagonist, por si dhe si një vëzhgues, unë besoj se ju do të dëshmoni ose do të përpiqeni të më sqaroni diçka. Pra në ndryshim në dy partitë kryesore të politikës shqiptare, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, duket sikur Partia Demokratike është më e mbyllur, vijnë më pak informacione se ç'ndodh atje, ka më shumë komente nga shtypi që jo gjithmonë janë të sakta, në kundërshtim, pra siç thash, nga mazhoranca ku brenda Partisë Socialiste disa rryma dhe fraksione të ndryshme janë duke luftuar në mënyrë të hapur dhe direkte për të fituar leadershipin e kësaj partie. Pra ndodhe kundërta në Partinë Demokratike. Dhe pikërisht për të sqaruar këtë situatë atje, për të sqaruar si janë raportet e forcave, ç'drejtim po merr Partia Demokratike dhe si parashikohet e ardhmja e saj, jemi në këtë intervistë sot. Megjithatë, po rikthehem përsëri faktin më të rëndësishëm të ditëve të fundit, pra vendimit të kongresit për një rikthim të Partisë Demokratike në Parlament. Kam parasysh ju e keni kontestuar këtë kongres në kuptimin që jeni shprehur që ai mori vendimin e rëndësishëm të kthimit në Parlament, por nuk diskutoi asnjë nga problemet e tjera të rëndësishme të Partisë Demokratike. Megjithatë, përqendrohemi tek kthimi në Parlament. Ky vendim, i cili pritej dhe u mor mbas më shumë se 12 muajsh largimi nga Parlamenti, çfarë avantazhesh sjell për Partinë Demokratike? Avantazhe konkrete kam parasysh. Së pari unë do të them se vendimi i futjes në Parlament të Partisë Demokratike ishte një vendim i domosdoshëm. Unë për mendimin tim ishte një vendim që s'kishte pse të merreshe, sepse nuk kishte pse të dilim nga Parlamenti, kjo ose do pyesësh mendimin tim, sepse unë kam qenë gjithmonë kundër bojkotit dhe idesë së bojkotit. Por megjithatë, tash që ishim në këtë situatë, vendimi për të kthyer në Parlament ishte një vendim pozitiv, i domosdoshëm, i drejtë, ishte një hap përpara. Por vetëm një hap përpara. Se si do zhvillohen ngjarjet, se sa ky vendim do të influencojë në jetën e partisë, në demokratizimin e saj, në marrëdhëniet e brendshme, do ta tregojnë më tej ngjarjet e ardhshme dhe qëndrimi që do mbaj veçanërisht grupi parlamentar i Partisë Demokratike, unë shpresoj duke marrë pjesë aktive në Parlament dhe jo duke vepruar si mjaft herë të tjera përpara që edhe kur merrte Parlament merrte pjesë në sloganin e pjesëmarrjes kufizuar apo pjesëmarrjes jo aktive. Një grup kaq i vogël, siç është grupi parlamentar i Partisë Demokratike, përballë një mazhorance të madhe të socialistëve, por sidomos të koalicionit, ku marrin pjesë dhe partitë e tjera të koalicionit qeveritar. A mund të arrijë diçka konkrete? Unë kam parasysh që edhe gjatë vitit që Partia Demokratike ka marrë pjesë në Parlament, gjatë atyre muajve të ndërprerë, sepse ka hyrë përsëri në Parlamentin shqiptar, nuk duket që ka qenë një zë shumë i fuqishëm. Së pari, unë them që nuk ka qenë një zë shumë i fuqishëm dhe kjo është e vërtetë që nuk ka qenë, jo për faktin numerik të grupit parlamentar, por për angazhimin e tij. Për atë sepse vetë strategjia e pjesëmarrjes së grupit parlamentar në Parlament u ndërtua mbi idenë, e thash edhe një herë tjetër, e pjesëmarrjes kufizuar apo shpeshherë e pjesëmarrjes jo aktive. Unë them se futja në Parlament tashmë e grupit parlamentar Partisë Demokratike do të influencojë pozitivisht jo vetëm për PD-n, por në një përgjithësi për gjithë vendin, për gjithë politikën shqiptare. Sepse unë jam i bindur dhe them se ne tash do bëjmë opozitë të vërtetë, një opozitë aktive, konstruktive në kuptimin e transmetimit të ideve dhe jo vetëm të kritikave. Do të bëjmë një opozitë e cila do kërkojë të nxjerrë në plan të parë përpara opinionit publik shqiptar ato mangësi të mëdha dhe kolosale që ka sot qeverisja, e cila realisht nuk është qeverisje, do të përpiqet të japi alternativat,
Pra, të bindi njerëzit për alternativën tonë. Nga ana tjetër, unë them se përveç kësaj gjëje, pjesëmarrja në parlament krijon dhe mesazh tjetër. Parlamenti vërtet është vendi i luftës politike, i alternativave, po është dhe vendi i bashkëpunimit, është dhe vendi i kompromisit midis forcave politike. Zoti Shehu, më fal t'ju bëj një ndërhyrje këtu, ju po thoni që tashmë Partia Demokratike do të bëjë një opozit konstruktive, një opozit reale, një opozit që të ndikojnë qeverisjen e vendit siç ndikon opozita. Po flisni në emrin tuaj personal apo në emër të Partisë Demokratike? Unë flas në emrin tim personal, po flas edhe në emrin e vendimeve që u morën në Këshillin Kombëtar dhe në Kongres, ku diskutua kjo gjë në Këshillin Kombëtar dhe u tha që në të ardhmen ne nuk do përsërisim gabimet që kemi bërë me pjesëmarrjen tonë të tillë të limituar në parlament, por tashmë do vëzhgillojmë një luftë aktive politike. Shpresoj se kjo do të ketë konsekuencë. Zoti Shehu, rikthimi në parlament ose vendimi për të rikthyer në parlament, çfarë avantazhesh do të sjell për atë që konsiderohet grupi i moderuarve? Pra, për atë pjesë të deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët vazhdimisht gjatë këtij viti, por sidomos në muajt e fundit, kanë shprehur dëshirën e tyre, kanë shprehur bindjen e tyre për një rikthim në parlament dhe kanë mbajtur qëndrime në disa raste në kundërshtim me vendimet ose me orientimin e përgjithshëm të partisë. Së pari unë do them se hyrja në parlament do korrigjoj ato dëme që realizoi bojkotimi i parlamentit. Për mua implantimi i një politike bojkoti i krijoi PD-s dëme të mëdha. Pra hyrja do tentoj të korrigjoj në një kohë sa më të shkurtër ato dëme që u krijuan. Së pari, dëmi më i madh që u krijua nga një mospjesëmarrje në parlament për 2 vjet e PD-s, e theksoj dhe kur merrte pjesë në mënyra të kufizuara, çoi në rudimentalizimin, në shkatrimin e grupit parlamentar. Unë nuk mund ta kuptoj, dhe unë jam i bindur që asnjë njeri që merret në politikë nuk mund ta kuptoj ekzistencën e grupit parlamentar të një force politike pa pjesëmarrje në parlament. Por ama shkatrimi i grupit parlamentar është një dëm kolosal për vetë atë forcë politike e cila e pson këtë gjë. Nga ana tjetër, unë do të them se mos pjesëmarrja në parlament na largoi ne nga paraqitja e alternativave afatgjatë. Nuk na bëri domosdoshmëri pasjen e një platforme me vizion të qartë, të miratuar, të publikuar, strategjisht afatgjatë. Pra na bëri ne që në një farë mënyre të merremi gjithmonë me ngjarjet e ditës dhe të largohemi nga lufta politike e vërtet demokratike dhe shpeshherë të marrim nuancat e një lufte politike deri diku revolucionare. Unë do them se mosfryzimi i tribunës së parlamentit si një nga elementet kryesor të politikës së një vendi ka çuar në kufizimin e mjeteve tona për të bërë publike alternativat tona, idetë tona, mendimet tona. Dhe në fundit, në këtë mënyrë neve përpak sa institucionalizuam krejtësisht konceptin e bojkotit, i cili u fut realisht në politikën shqiptare nga socialistët në vitin 96. Nga ana tjetër, unë do them se mosfutja në parlament na krijoi një impas edhe dëmtime në marrëdhëniet tona ndërkombëtare, gjatë krizës Kosovës. Jo vetëm gjatë krizës Kosovës, edhe në përgjithësi me Unionin Demokrat Evropian, me Unionin Kristian Demokrat Evropian, pra me forcat politike europiane të natyrës tonë, të cilët për vetë konceptin dhe mentalitetin e tyre nuk mund ta kuptojnë në asnjë mënyrë që një forcë politike e cila ka vende të saj në parlament dhe këto vende nuk e ka falur kush, ja ka dhënë elektoratit të saj që ka votuar për të paraqitur pikërisht mendimet dhe alternativat e saj, nuk i shfryzon, por i lëbosh. Meqense ju këmbgula gjatë krizës Kosovës, si e shpjegoni faktin ose cila është arsyeja që një pjesë e personaliteteve të rëndësishme perëndimore që vizituan Shqipërinë nuk patën kontakte me opozitën? Përpara se përgjigjem do të them edhe një shtesë tjetër lidhje me pyetjen e parë. Është e vërtetë që Partia Demokratike u gjend përpara një situate të vështirë, shumë të vështirë në 97-ën dhe mbas 97-s. Përpara një represioni, përpara një kufizimi të theksuar të drejtave demokratike, ngjarje që shkuan deri në vrasjen tragjike të Hajdarit dhe në mosbardhjen e saj. Por ama unë mendoj se me gjithë se këto faktorë, me gjithë këto element antidemokratik, pjesëmarrja në parlament do të shfryzohej dhe do të shërbente më mirë për të evidentuar këto dhe për të mbrojtur alternativën tonë. Mos harrojmë diçka. Ju thatë në fillim fare për një grup të vogël parlamentar. Unë do ju them, mos harrojmë në thënjëshin.
edhe në 91-shin, Partia Demokratike ishte përpara një represioni, një dhune, një terrori deri diku, ishte përpara një mekanizmi të tërë komunist të kaluarës, por ama në 91-shin e morën pjesë parlament dhe shfryzuam fuqishëm parlamentin krahas lëvizjeve të tjera dhe edhe mënyrave të tjera të luftës demokratike. Dhe fituam. Zoti Shehu, mos harroni që në 91-shin Partia Demokratike kishte fituar në mënyrë bindëse dhe me një mazhorancë të ndjeshme në gjithë qytetet kryesore të Shqipërisë. Jam dakord me këtë gjë. Bërë në 97. Jam dakord me këtë gjë. Nga 19 zona në Tiranë, në 97-ën Partia Demokratike nuk fitoi asnjë. Kjo është shumë e vërtetë. Në 91-shin nga 19 zona fitoi 18. Kjo është shumë e vërtetë. Kjo është shumë e vërtetë, por ama edhe kjo diferencë nuk të justifikon ty për mos shkuar e mos marr ato vende që ke fituar edhe për ti përdorur ato. Nuk ka asnjë justifikim për mendimin tim. Pra, unë them se ne kemi mundësi të shfrytëzojmë mjaft mirë vendet tona dhe të shfrytëzojmë për alternativën tonë, pikërisht për përgatitur fitoren tonë dhe jo vetëm fitoren tonë. Nuk është problem për të menduar për fitoren sot. Sot duhet menduar edhe për një qeverisje të gjatë dhe suksesshme mbas fitores. Dhe baza e asaj qeverisje vendoset që sot, përgatitet që sot. Prandaj që sot bën llogarit, që sot caktohen strategjitë edhe të mbas fitores. Dhe një element i rëndësishëm të drejtim do të jetë padyshim puna e grupit parlamentar, rikonsolidimi i grupit parlamentar, rivendosja e marrëdhënieve me jashtë, rregullimi i tyre, normalizimi i tyre, pushtimi i opinionit moderuar publik shqiptar. Ju bëra një pyetje pak më parë, zoti Shehu, që konsiston në marrëdhëniet e Partisë Demokratike me një pjesë të në marrëdhëniet me jashtë Partisë Demokratike. Pra, ju pyeta që një pjesë e personaliteteve të lartë perëndimor që kanë vizituar Shqipërinë gjatë krizës Kosovës, një pjesë e tyre dhe miq të vjetër të Partisë Demokratike ose miq personal të kryetarit saj zotit Berisha, nuk kanë marrë asnjë kontakt. Pra, nuk kanë zhvilluar takime zyrtare, as zyrtare dhe as private me Partinë Demokratike apo me drejtues saj. Si shpjegohet kjo? Unë do them se kjo është në vazhdim. Është një fenomen mjaft i komentuar nga Shqipëria. Është real, të jemi realist. Të gjërat do t'i pranojmë ashtu si janë, nëse duam t'i korrigjojmë. Për mua është një vazhdim i problemeve që ne patëm me komunitetin ndërkombëtar për disa qëndrimet tona, për disa problemet që ne krijuam, për atë që ne nuk ditëm pikërisht të shfrytëzojmë si duhet gabime dhe mosqeverisjen socialistëve dhe të argumentojmë atë, për atë që ne disa herë vepruam me mënyra të cilat janë të papranueshme për konceptin demokratik evropian. Unë do them se edhe këtë kam thënë edhe në shtyp dhe herë tjera, që për mendimin tim është fatkeqësi që Partia Demokratike në periudhën e krizës Kosovës, veçanërisht në marrëdhënie me Komitetin Ndërkombëtar, nuk ishte një partner aktiv dhe fuqishëm, sepse fundit është Partia Demokratike ajo e cila ngritet për herë të parë fuqishëm, drejt, brenda gjithë principeve problemit e Kosovës që në fillim është PD-ja e cila ajo hapi rrugët e bashkimit me NATO. Do t'i rikthehemi po natyrisht, i kam një blok pyetësh apo pikërisht kjo mungesë kontaktesh ishte si pasojë e mospjesmarrjes parlament, e një politike kaotike që ne kemi zbatuar shpesh në Shqipëri, por do them edhe një politike disa herë kaotike që ne kemi zbatuar edhe në problemin e Kosovës, siç është për shembull qëndrimi që ne mbajtëm për turin e parë të Rambujes. Të gjitha këto influencuan dhe bëm që ne deri diku të marginohemi dhe mos jemi partner aktiv, veçanërisht në lojën ndërkombëtare për problemin e Kosovës. Unë e konsideroj këtë një element negativ, sepse Partia Demokratike meriton dhe për ato që ka bërë të ishte partneri kryesor me botën ndërkombëtare në lidhje me çështjen e Kosovës. Zoti Shehu, dua një përgjigje sa më konkrete të këtij. Ka pasur mjaft hamendje për arsyet që çuan në largimin e Partisë Demokratike nga Parlamenti në korrik të vitit kaluar. Sipas jush, cilat kanë qenë arsyet reale që çuan këtë vendim? Vendim mjaft radikal. Pikërisht arsyet që kanë çuar PD-n në përjashtim në largimin nga Parlamenti lidhen me socialistët, por lidhen dhe me Partinë Demokratike. Lidhen padyshim me mos respektimin e mjaft rregullave të lojës nga socialistët, me dëshirën e mjaft grupeve brenda Partisë Socialiste për të provokuar edhe për të larguar PD-n nga Parlamenti dhe me mos aftësinë e drejtuesve kryesorë të Partisë Demokratike për të kuptuar të gjë dhe me rënien e tyre kryesisht duke bazuar në një politikë emocionale dhe disa herë interesash personale në këtë kurth të socialistëve dhe duke bërë fundit lojën e socialistëve, duke preshtuar PD-n nga jeta parlamentare dhe duke pasur pasaj gjithë pasoja negative. Pra, unë them se në radhë të parë, përveç anës negative që patin socialistët dhe që vazhdojnë ta kenë, është një politikë kaotike, jo me vizion të gjatë, jo me një strategji afatgjatë, konkrete,
të shkruara përsëris, të miratuar, kanë shumë rëndësi gjërat në politikë të jenë të shkruara, të hapura, të miratuara. Jo një politikë konsekuente, stabile në funksion të kësaj strategjie, por një politikë e cila niseshte dhe rrëmbehej nga ngjarjet e ditës, nga emocionet, nga ngacmimet që vinin nga të gjitha anët dhe pastaj në realizimin e këtyre gabimeve që unë i konsideroj gabime taktike dhe strategjike të rëndësishme që janë zhvilluar në këtë periudhë dhe që quhen për mendimin tim personal në këto dëme që pësoi Partia Demokratike se pasojë e kësaj politike. Shpresojmë dhe jemi bindur se me një politikë tjetër tashmë, më realiste, një politikë pjesëmarrëse, një politikë më të hapur, ne shpejt do të arrijmë të korrigjojmë këto pasoja dhe të marrim vendin që na takon në politikën shqiptare. Zoti Shehu, cili ishte roli i Berishës në vendimin për rikthimin e Partisë Demokratike në Parlament? Berisha ishte ai që minutën e fundit propozoi pikrisht për të rikthyer në Parlament. Unë e konsideroj këtë një gjest, një veprim pozitiv. Të gjithë neve në moment të caktuar gabojmë, por pastaj reflektojmë se do të themi anën tjetër ama që fundit ishte Berisha inspiratori kryesor i politikës bojkotuese dhe ishte ai që e mbajti në këmbë këtë politikë bojkotuese për rreth një viti. Pra në momentin e caktuar ai mori kthesën. Normale, çdo njeri ka drejt të marrë kthesat. Dhe për këtë gjë unë të gjë konsideroj çka pozitive. Por ama do të them të gjë që kur kthesat merren, bëhet një analizë. Thuhet pse u bë ky veprim, ku u gabua, çfarë u fitua dhe çfarë u humb nga ky veprim, kush mban përgjegjësitë dhe kush çmimi politik i paguar nga gjithkush. Kjo gjë është ana negative që nuk u bë. Dhe prandaj unë theksoj dhe kam thënë që edhe mënyra se si u mor kthesa duket se është e mbushur me metodologji komuniste. Pra, kjo mënyrë kthese e marr në këtë mënyrë të drejtën, mua personalisht nuk më bind që ne kemi nxjerrë mësimet e mjaftueshme nga gabimet dhe nuk do t'i përsërisim prapë në të ardhmen. Ndërsa kur gjërat thuhen publikisht, kur gjërat planohen publikisht, edhe në politikë them, gjërat planohen vetëm publikisht, edhe gabimet, atëherë krijohet një bazë, një themel i fuqishëm, i solid që gabimet të mos përsëriten prapë. Kjo gjë mungoi. Kjo gjë mungoi në analizën që u bën Këshilli Kombëtar, kjo gjë mungoi në analizën që u bën në Kongresin e Jashtëzakonshëm, ku them drejtën u këndua vetëm nga fitore në fitore. Pavarësisht se vendimi është shumë pozitiv, por ama nuk u bën një analizë për problemet e vërteta të PD-s, gjë e cila të lë një shije të hidhur. Zoti Shehu, siç e thash pak më parë, natyrisht këto ishin disa opsione që ju keni shprehur dhe më njëherë mbas kongresit, por siç u shpreha pak më parë, ka një paqartësi të madhe, ka një mungesë informacioni që vjen nga zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Ju mund gjeni përdit në faqet e para të shtypit komente sipas cilave në Partinë Demokratike ka filluar fraksionet, ka filluar përçarja, Berisha po mazhorancën e gjëra të tjera të filloi. Pyetja ime është shumë konkrete dhe me atë çka ju përjetoni, keni përjetuar vetë atje dhe çfarë keni arritur të merrni përmes kontakteve që keni brenda kryesisë ose brenda leadershipit të Partisë Demokratike, cila është gjendja reale? Kush është gjendja reale në Partinë Demokratike? Unë them se çfarë po ndodh realisht aty, domethënë? Në Shqipërinë kemi dy forca politike kryesore. Partia Socialiste edhe Partia, do të them çik më mbrapa, edhe Partia Demokratike. Ka një ndryshim konfiguracioni midis të dyjave. Partia Socialiste aktualisht ka shëmbur mitin e liderit e plotfuqishëm, por dominohet nga një luftë e brendshme, klanesh, grupesh, të cilët për mendimin tim nuk luftojnë për koncepte politike dhe ideologjike, por luftojnë për interesa personale. Pra luftojnë midis tyre jo mbi platforma politike dhe ideologjike, por luftojnë mbi koncepte interesash personale. Dhe kjo gjë pasaj pasqyrohet direkt në qeverisjen e keqe të tyre, në problemet e mëdha ka qeverisja, në pafsinë e tyre për të qeverisur. Për mua ky është konfiguracioni i Partisë Socialiste. Edhe atje nuk është se ka fraksione. Fraksionet nuk ndërtohen mbi interesa personale, koherentet, fraksionet, grupimet në një forcë politike. Këto ndërtohen mbi koncepte ideologjike dhe politike, mbi alternativa, gjë të cila nuk ndodh në Partinë Socialiste. Pra nuk është se atje është mbretëron demokracia. Jo, atje është një luftë grupesh të cilët luftojnë për interesat e tyre, përleshëm për këto interesa dhe jo për idera. Fraksionet ndërtohen mbi bazë idesh. Në Partinë Socialiste parë që lufta e tyre është e hapur. Është e hapur deri në farpike, do thoya mbi disa parime. Do thoya unë mbi parime dyshoj. Edhe për hapësinë është aq e hapur
sa nuk prishin interesat e tyre. Në momentin që hapësira ose hapja krijon probleme interesash, krijohet mbyllja. Siç e pam sot edhe këto ditë e fundit që kanë dhënë alarmin pse njëri bën kontakte, tjetri nuk bën kontakte. Pra, edhe këtë unë e shoh me shumë dyshim. Është e vërtetë që në Partinë Socialiste ka një grup të fuqishëm tashmë që po konfigurohet, njerëzish të rinj me vizion krejt të ri, por që fatkeqësisht akoma sot këta vazhdojnë të jenë në presionin e klaneve dhe grupimeve që luftojnë për interesa personale. Ndërsa në PD, unë them që kemi një konfiguracion tjetër politik. Në PD ne kemi një koncept të një lideri të fortë, absolut, me një pushet absolut në PD, i cili mban në kontroll të gjitha strukturat e Partisë Demokratike. Dhe prandaj që këtu, pastaj edhe të mirat, edhe gabimet i veshen atit. Edhe është normale kur është kështu. Pozitiv është fakti se tashtin Partia Demokratike ka filluar të lindin dhe alternativa brenda programit tonë. Pozitiv është fakti që antarë të kryesisë, të Këshillit Kombëtar, deputet kanë filluar të jenë më aktiv. Kanë filluar të shfaqin mendimet e tyre shumë më hapur, edhe kur bien në kontakt me mendimin absolut që dominon në PD. Ky për mua është një hap pozitiv. Unë mendoj që futja në parlament do ta stimulojë të gjë, sepse deputetët duke u futur në parlament do ta ndjejnë veten më të sigurt, më njerëz publik, më të mbrojtur, do të krijojnë më shumë autoritet midis tyre, për veten e tyre, dhe kështu do të arrijnë të krijojnë gjithmonë më shumë një fizionomi personale dhe individuale, pra që dalin nga ndjenja e një kontrolli nga lart. Unë them se kjo është një element pozitiv dhe do të bëjë që grupi parlamentar hap pas hapi të marrë vendin që i takon dhe mos jenë më konferencat e shtypit të një apo dy vetëve të PD-s, të cilat janë përpjekur të eliminojnë kryesisht të tjerët dhe t'i japin PD-s fytyrën vetëm në atyre konferenca shtypi, gjë që nuk është e mundur. Zoti Shehu, ju folët, po. Po të vim këtu pastaj, shikojmë që në të dy anët, në dy forca politike shqiptare ka nevojë për ndryshime dhe për krijimin e mundësive dhe hapësirave për një luftë politike alternativash brenda programit. Po do t'ju pyes për fraksionet, por ju thatë që në Partinë Demokratike, sidomos kohët e fundit, po konturohen zëra ose qëndrime të cilat shpesh bien ndesh me qëndrimin unison ose qëndrimin e përcaktuar nga leadershipi, dhe për të mos folur me shumë eufemizma direkt nga zoti Berisha, që është autoriteti kryesor i Partisë Demokratike. Kjo është e vërtetë e PD-s. Është kryetari i partisë dhe njeriu më i fuqishëm këtë parti. Kjo s'ka nevojë për komentar. Sepse PD-ja thash është ndërtuar mbi këtë koncept të liderit shumë të fuqishëm. Po, dhe i lideri i cili ka arritur ta konsolidojë dhe ta mbajë partinë dhe nga shumë ikje dhe që për mua tashmë ky koncept krijon probleme. Pikërisht të desha tosha, këto zëra kundër ose këto qëndrime të cilat po kontestojnë qëndrimin e leadershipit Partisë Demokratike, janë zëra të veçuar apo bëhet fjalë për grupime, për njerëz të cilët po arrin të grupohen për të krijuar idenë e fraksioneve ose të një alternative? Unë them se fraksionet, grupimet, korrentet, alternativa si duash quaj, si quhen në partitë europiane sot, krijon rreth idesë. Së pari është e rëndësishme të kristalizohet ideja. Nuk janë elementë që krijohen rreth personave. Pra, kristalizimi i idesë, kristalizimi për shembull tashmë i idesë që po kristalizohet gjithmonë më tepër, e para ishte hyrja në parlament. Rreth kësaj ideje u grupua një grupim, i cili bëri me presionin e tij, me punën e tij, nëpërmjet mass medias, punës së brendshme në parti, çfarë bëri? Të sensibilizojë opinionin e brendshëm të partisë, të sensibilizojë opinionin e përgjithshëm, dhe pastaj i mbështetur nga opinioni ndërkombëtar, bëri për mua ishte faktori kryesor që bëri që PD-ja të zëri vend në parlament. Pra e bëri të domosdoshme pjesëmarrjen në parlament. Ishte ky presion që bëri, mos kemi iluzione. Pra ishte presioni i ndërkombëtar dhe presioni i brendshëm që filloi të kristalizohej dhe të konfigurohej gjithmonë më qartë brenda PD-s, që detyroi pasaj PD-n të marrë vendet e saj në parlament që të ndryshojë rrugë. Të tjerët reflektuan shumë mirë. Bën mirë që reflektuan mbasi presioni, është pozitive dhe fakti i reflektimit. Por ama hapi i parë u bën nga ata njerëz të cilët ishin kundër bojkotit që në fillim. Kjo është e vërtetë. Pra, ishte a mund të jenë këta një alternativë ndaj leadershipit të Partisë Demokratike? Unë them se nuk është problem për të qenë alternativë ndaj njërit apo tjetrit. Problemi, koncepti im është ndryshe. Unë them se në PD ka hapësirë për të gjithë. Në PD ka hapësirë për të gjithë sepse PD është një parti e cila ka programin e qendrës së djathtë, të qendrës, një program i gjerë i cili bazohet kryesisht mbi koncepte individualizmi, liberalizmi dhe ka hapësirë për të gjithë. Problemi është të krijojmë hapësirë për të gjithë.
Mos të bëjmë ato që njëri të kërkoj të bëj hije për të gjithë. Pra nuk është problemi për të goditur njërin apo tjetrin, absolutisht nuk është kështu, po të që kështu nuk do ishte demokratike. Problemi është që neve të bëjmë të mundur që të bashkëjetojmë të gjithë së bashku në PD, duke krijuar hapësira për të gjithë. Një gjë është e qartë dhe sigurt tashmë, që koha e bashkëjetesës mbi besimin absolut reciprok ka marrë fund. Dhe do merrte fund. Nuk mund të zgjasë shumë. Ajo ndodh vetëm në lëvizjet e para dhe pastaj ikën. Tashmë bashkëjetesa mund sigurohet vetëm mbi konceptin e kompromisit reciprok dhe të hapësirave reciproke. Ashtu si ndodh në çdo forcë tjetër demokratike, europiane dhe kudo në botë. Pra, hajde të ecim në këtë rrugë. Dhe unë them se ka hapësira për të gjithë. Ka vend për të gjithë në PD. Ka vend për ata që janë në PD, por unë them se ka vend edhe për ata të cilët nuk janë sot në PD ose janë larguar, janë indiferent nga PD-ja, por që vazhdojnë përsëri të besojnë në idealet e qendrës së djathtë. Ka vend për një bashkim duke krijuar hapësira për të gjithë, por një bashkim ama tashmë i ndërtuar mbi konceptin e përsërisë të kompromisit reciprok dhe të alternativave reciproke. Zoti Shehu, unë kam dëgjuar edhe herë tjera këtë ide për cilën jam pronësuar dhe disa nga ish drejtues të lartë Partisë Demokratike të larguar nga kjo parti në këto 9 vite. Flas për grupin e parë të 92-shit mocionistëve, po deri tek grupet e fundit të Partisë Demokratike që janë larguar në 97-ën. Kjo a është një ide e realizueshme apo bëhet fjalë më shumë për një diçka që i ngjan më tepër një iluzion? Iluzioni. Pyetja është me vend, mendimi me shumë nga këto tikur kanë krijuar tashmë parti të tyre, janë konsoliduar, kanë zënë një vend në spektrin politik shqiptar. Pra mos bëhet fjalë më shumë për një iluzion. Unë do them të gjë që nuk është e realizueshme 100%, po deri në përqindje të madhe është e realizueshme. Sepse unë jam i bindur dhe unë e di që një shumicë e madhe nga ata që janë larguar vazhdojnë përsëri të kenë nostalgji për PD-n dhe besojnë në idealet e qendrës së djathtë. Forma pasaj se si do jetë ky bashkim nuk ka rëndësi. Po ti dëshira, bashkimi realizohet me forma nga më të ndryshmet. Por e përsëris e rëndësishme është që bashkimi nuk mund të realizohet më në hijen e një personi. Bashkimi mund të realizohet duke pas të gjithë vendin dhe në bazë të një kompromisi reciprok. Megjithatë kompromisi dhe bashkëjetesa zoti Shehu mbështeten mbi të qenit i fortë, pra të qenit i konsiderueshëm politik. A mendoni, dhe unë për këtë po ju pyes, a mendoni që në Partinë Demokratike ka një grupim, një fraksion ose po quhet thjesht grupim, nuk po them fraksion, një grupim njerëzish të cilët janë të konsiderueshëm brenda Partisë Demokratike, pra mund të krijojnë një alternativë tillë e cila të bashkëjetojë me alternativën tjetër që deri më sot përfaqësohet nga zoti Berisha? Koncepti i forcës është relativ. E para. Koncepti i forcës mbështetet mbi votë. Koncepti i forcës është relativ sepse për faktin sepse një forcë politike sa më shumë të rrudhet, pavarësisht nga forca që mund të ketë dikush brenda partisë, ai zvoglohet. Pra dhe kjo forcë në politikën e përgjithshme bie. Pra si ta kuptosh? Prandaj unë them se gjithsekush brenda asaj force politike duhet të jetë interesuar që të forcojë forcën politike. Duke forcuar forcën politike, forcon dhe veten e tij si një pjesëmarrës e forcës politike. Dhe ka vetëm një mënyrë për të forcuar forcat politike në demokraci. Zgjerimi i bazës, hapësirat, alternativat për programit, kompromisit e gjëra, të cilat mund sigurojnë fitore. Unë për Vendime nuk do ta konsideroja fortësi atë mënyrë e cila çon në reduktimin, në rrudhjen apo në mbylljen e një force politike. Varet sipas konceptit. Ky është koncepti im. Pra, varet si të nisesh në mënyrën e gjykimit të kësaj çështje. Po nisem në këtë drejtim, a shikojmë domosdoshmërinë e gjetjes së mjeteve dhe mundësive për një bashkëjetesë të gjithëve bashkë dhe për një zgjerim dhe forcim të PD-s dhe për një fitore të saj. Kjo si mund sigurohet? Ka shumë forma. Unë kam folur edhe tjera, kam thënë kemi folur edhe bashkë, edhe në shtyp, edhe kudo. Emra ka shumë. Dikush e quajnë fraksion, dikush e quajnë korrent, dikush e quajnë grupim, dikush alternativë brenda programit, nuk ka rëndësi emri fare. Unë kam përmendur emrin realisht fraksion, sepse emri fraksion në Shqipëri ka hyrë si një emër i cili ju kundërvu diktaturës së egër komuniste. Pra, ishte më demokratik në periudhën e komunizmit se sa vetë komunizmi në fuqi i që qëndronte herë. Është një element i cili nuk ka për qëllim të çaj apo të fraksionit të ndaj një forcë politike, por përkundrazi ka për qëllim ta mbajë të bashkuar, sepse koncepti i bashkimit është shumë i gjerë se koncepti i një bashkimi në një pushtet autarkik. Koncepti i bashkimit, ai që bjeton, që qëndron thash, është koncepti i bashkimit mbi kompromisin dhe mbi hapësirat, që sigurohet vetëm në kësaj gjëje. Dhe nuk është se nuk ekzistojnë të praktika në forcat europiane. Marrim për shembull parti tjera që janë sot në Europë, në Britani, konservatorët anglezë
kanë dy grupime të mëdha. Një që është grupimi me tendencën për të realizuar një integrim të fuqishëm të fortë evropian, dhe një që është grupimi për mos realizuar këtë gjë, por të përqendruar më shumë izolacionist. Megjithatë, ata bashkëtojnë. Në Gjermani, që duhen gjermane, janë 3 grupime që ndahen midis tyre nga koncepte sociale. E njëjta gjë në Austri. Pra, por ama sot për sot, në ato vende këto janë probleme. Kurse te ne janë të tjera probleme. Megjithatë, unë kisha një pyetje prap më konkrete, para se të kalojmë në një blok reklamash, besoj regji do ta ketë gati. Brenda Partisë Demokratike, a ka sot një person, një politikan, një antar të kryesisë, pra një ndër liderët, i cili të jetë i përgatitur për të konkuruar leadershipin e Partisë Demokratike, për të konkuruar zotin Berisha? Në një votim të rregullt, në qoftë se nuk ka, të ketë përgatitjen, pra të ketë staturën për të luajtur rolin e liderit Partisë Demokratike. Se duhet thënë që zoti Berisha ka një karizëm tashmë të konsoliduar, prej 9 vjetësh, është ish president, është njeri që ka luajtur rolin e shefit të opozitës në këto 2 vite, dhe më parë sa Partia Demokratike të vinte në pushtet në vitin 90-92. Pra, ka një figurë, një staturë të krijuar përmes shumë zhvillimeve politike. Pra, a kanë Partinë Demokratike sot një alternativë të dytë, e cila të pakut të ketë karakteristikat dhe staturën e Berishës? Mos pase dhe mos konfigurimi njëherë për njëherë i një alternative të tillë për mua nuk është një faktor pozitiv për PD-n. Për mua, mungesa e pikërisht e një alternative të tillë është një element negativ për PD-n. Ta kuptojmë drejt e gjë. Se shpeshherë ne nisemi nga konceptet e vjetra, nga konceptet komuniste të një lideri të fortë dhe këtë konsiderojmë një merit. Jo, nuk është e vërtetë. Sa më shumë alternativa të ketë që të konkurrojnë midis tyre në një forcë politike, aq më shëndosh, aq më fort dhe aq më demokratike është ai forcë politike. Pra, hajde të punojmë gjithë së bashku për të ngritur dhe për të krijuar të tilla dhe për të lënë hapësirë të tilla alternative brenda programit ton në mënyrë që kjo parti të ketë me gjithmonë hapësirën dhe dimensionin që i takojnë të ketë. Pra të kalojmë në një moment publicitar dhe rikthehemi përsëri në studion në transmetim drejt për drejt. Pra jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt. Dhe zoti Shehu, pyetja ime pra për të vazhduar me këtë seri pyetjesh që përpiqen të sqarojnë zhvillimet e brendshme të Partisë Demokratike. Ka pasur disa komente të hedhura nga shtypi për një rebelim, nëse do ta quajë kështu, por si thua në një qendrim ndryshe të zotit Pollo, nën kryetarit kësaj partie dhe një nga figurat e njohura tashmë të Partisë Demokratike. Cili është roli i Pollos në Partinë Demokratike aktualisht? Zoti Pollo është një figurë e rëndësishme e PD-s. Ka pozicione mjaft të larta të saj. Unë besoj dhe unë them që zoti Pollo duhet të jetë më aktiv në shprehjen e mendimeve të tij, të ideve të tij personale dhe duhet të jetë më këmbgulës për të kryer më me autoritet rolin që ka shumë të rëndësishëm në Partinë Demokratike. A jeni ju në dieni të kontradiktave që ky mund të ketë pasur kohët e fundit me kryetarin e Partisë Demokratike? Jo, unë nuk jam në dieni të kësaj gjëje. Dhe unë problemet nuk i shoh në mes kontradiktave. Për mua e rëndësishme janë ato që thuhen hapur në publik. Për politikanin kanë vlerë vetëm ato mendime, alternativa dhe ide që bën publikisht. Ato që ai bën në një dhomë, në një kafene, aty ku tjetër, për mua nuk kanë vlerë të madhe për politikanin. Kjo dallon politikanin nga njeriu i zakonshëm. Të gjithë flasin politik, dikush flet në një dhomë, dikush flet në familje, politikani flet në publik. Pra, që në momentin që politikani i thot mendimet e tij publikisht, që atë moment marrin vlerë. Derisa nuk i thot publikisht, kjo gjë nuk ka vlerë. Kjo nuk është për një njerëz, unë e them në përgjithësi për të gjithë kolegët e mi, e them në përgjithësi për politikanët, është e domosdoshme që njerëzit të dalin nga autocensura, të dalin disa herë nga një ndrydhje dhe të drejtohen publikut. E vetmja siguri e bërjes dhe e krijimit dhe e rritjes politikanit është jeta publike dhe asgjë tjetër. Megjithatë se ne përmendëm zotin Pollo, ndërkohë që ju keni marrë. Jo, nuk kisha fjalën për Pollo. Jo, ndërkohë që ju keni marrë, kisha fjalën për atë që
pyetjen që unë bëra në fillim, ndërkohë që ju keni marrë një pozicion politik caktuar dhe jeni aktiv në jetën politike shqiptare, duket se një kolegu tuaj, zoti Aleksandër Meksi, ish kryeministër, një nga figurat e larta themelues dhe figurë e njohur e Partisë Demokratike, ka një rol disi më në hije, pra është më i tërhequr. Si shpjegohet kjo tërheqje, zotit Meksi? Kjo mungesë këtë qenit aktiv në... Duhet t'ia kërkoni zotit Meksi, jo mua, çdo njeri thot flet për veten e vet, por unë do them këtë gjë, që politika shqiptare ka nevojë për gjithë. Veçanërisht për ata që u krijuan në këto vite që nga vitet 90. Shiko, ne erdhëm në jetën politike pa asnjë background politik. Ne erdhëm në jetën politike nga spitalet, unë, Berisha, Meksi erdhi nga arkeologjia, Pollo erdhi nga Instituti i Arkeologjisë dhe ai, dikush tjetër erdhi nga një vend tjetër e kështu me radhë. Pra nuk patëm një jetë politike, nuk patëm vizionet politike, dëshirat për demokraci patëm gjithë. Po jo atë atë eksperiencën dhe shkollën politike që ka nevojë çdo njeri, se në fundit e politika nuk është e lehtë, me vërshim biles zanatet e tjera. Prandaj ne të gjithë që e krijuam një farë eksperiencë, ai sa kemi krijuar me të mira dhe të këqija tona, me ato që kemi bërë mirë dhe me ato që kemi bërë gabim. Po diçka krijuam, sepse edhe nga gabimet në fundit nxorëm mësime që mos i përsim prap. Për mua nuk është mirë të tërhiqemi. Duhet të qëndrojmë. Duhet të qëndrojmë që me aq sa dim ne të kontribuojmë në zhvillimin e politikës shqiptare. Në këtë kuadër unë flas jo vetëm për zotin Meksi, i cili të drejtën këto kohë kam parë që aktiv në shtyp, kam parë shumë mjaft aktiv dhe më bëhet qefi shumë për një gjë të tillë, por edhe për të gjithë kolegët e mi dhe për shumë nga ata të tjerët, të cilët rinë më janë hezitojnë, nuk janë aktiv, nuk ka pse. Le të dalim nga ajo gjendje e mbyllur e një guacke. Le të themi gjëra si janë, pastaj koha do të gjykoj, i themi mirë apo i themi keq. Ato të lëm kohës për të gjykoj. Zoti Shehu, po marrëdhëniet tuaja me Berishën në këtë moment. Berisha është kryetari i partisë. Unë e respektoj atë si kryetari i partisë. A keni pasur kontakte? Kam mjaft kohë që marrëdhënie personale nuk kam. Kur janë thyer kontaktet tuaja ose marrëdhëniet personale tuaja? Ju keni qenë kolegë në spital, keni qenë mjaft lidhur dhe gjatë disa viteve në Partinë Demokratike. Në politikë kështu është. Në politikë ka momente marrëdhëniesh të afërta, ka momente marrëdhëniesh më të larta, ka momente riafrimesh, kjo është politika. Pse ka ndodhur kjo thyerje? Politika në përgjithësi. Unë them se pse ka ndodhur kjo thyerje, them drejtën nga ana ime nuk ka ndodhur një thyerje, absolutisht asnjë thyerje s'ka ndodhur nga ana ime. Unë kam vendosur që ditën që dash dorëheqjen sekretar partie, mendimet e mia të them hapur publikisht. Në qoftë se kur isha kryetar partie, unë mendimet mund i thoja në një dhomë, por kur dilja nga ajo dhomë, shfaqja mendimin zyrtar, sepse nuk përfaqësoja veten time. Nuk përfaqësoja veten time, kjo është kështu. Dhe unë nuk mund të bëja dy lodra, dy fytyra, që ndyshe të thoja në një vend, ndyshe në vendin tjetër, unë baja një linjë, atë që më takonte të mbaja si kryetar partie, që ditën që dash dorëheqjen, unë ndoqa vetëm atë që më thoshte konscienca ime. Kam qenë kundër që në fillim fare për konceptet e bojkotit, qoftë të parlamentit, qoftë procesit kushtetutës, nuk kam qenë dakord, edhe për bojkotin për procesin kushtetutës, sepse në fund fundjavë kushtetuta u miratua. Deshem apo s'deshem ne. Kurse ne mund të kemi influencuar në korrigjimin e mjaft gjërave defektoze që ka kjo kushtetutë, po të kishim marrë pjesë. Ky është mendimi tim, unë e them. Kam qenë kundër disa linjave taktike që kanë ndjek PD-ja që në fillim nga 97-a. Ndoshta këto krijuan diçka. Për mua ishte e papritur ajo që ndodhi, që unë nuk u kandidova, jo se nuk fitova, për antar kryesie. Një veprim antidemokratik në kulmin e tij, i pakonceptueshëm them unë për çdo parti tjetër demokratike, ku ish kryetari i partisë, ai që ka qenë deri dje, nesër as nuk votohet, as nuk kandidohet për në kryesinë e partisë tij, gjë që nuk ndodh të drejtën. Pra, jam ndodhur para të tilla problemeve, jam përpjekur t'i kaloj, siç ishte edhe problemi i zyrës në PD, siç ishte problemi edhe në fund të kongresin e para 3 ditësh që nuk munda fjala në mënyrën më absurde, duke më thënë jo po je nga fundi i listës dhe ndërpresim diskutime, s'është demokratike kjo. E para punës unë kam qenë kryetar partie një herë para punës. Dhe s'ka drejt njeri mos javi fjalën. Mjafton të kesh qenë një kryetar partie në një parti dhe respektohesh. Sepse fundit do dim një gjë, të gjithë do jemi ish një herë. Dhe kjo është bukuria e demokracisë, dhe kjo është merita më e madhe që demokracia, që asnjëri nuk është i përjetshëm në karriken që ka.
Sot jam unë ish, nesër do jenë të tjerët ish dhe kështu me radhë. Por e rëndësishme është thjesht ish, se po ti ish sot, domethënë ke qenë dikush. E ke qash ku nuk je ish, tu është problemi. Zoti Shehu, kam dhe një pyetje që është akoma më personale dhe ka të bëjë me atë pjesën atë dikur që ju quhet. Pra kohën që ju keni qenë kryetar partie ose që keni pasur një post mjaft larg struktura drejtuese të Partisë Demokratike, sekretari i përgjithshëm, antari i kryesisë, a ndjeni përgjegjësi për ato largime që ju thatë? A ndjeni përgjegjësi për ato veprime të cilat nuk kanë qenë mjaft larg veprimeve të fundit? Pra, ju thatë që ju është mohuar fjala në kongresin e fundit 3 ditëve më parë, por shumë kolegëve tuaj ju është ndërprer fjala në vitin 92, në vitin 95, në vitin 93, 95, 97. A ndjeni dhe ju përgjegjësi personale për gjitha këto? Paktën në një rast roli juaj ka qenë më evident në largimin e Selamit nga posti i kryetarit Partisë Demokratike dhe largimin e tij dhe nga kryesia e partisë. Ne kemi diskutuar edhe herë tjera këtë gjë. Problemi i largimeve ka qenë një problem, ose mirë të them problemi i hemorragjisë, ka qenë një problem dhe për mua është problemi dhe smundja më e madhe që ka pas PD-ja që nga themelimi i saj, e cila ka ardhur si pasojë e asaj që ne nuk kuptuam atë thashë parë, që bashkimi mund të realizohet vetëm mbi kompromisin. Kompromisi nuk u kuptua nga ne që qëndruam në PD, nuk u kuptua dhe nga ata që shpeshherë ja largoheshin nga PD-ja sepse nuk gjenin të zbatohej kjo apo ajo kërkesë e tyre. Pra ka qenë një mungesë të njohurit të artit kompromisit. Dhe ky ka qenë gabimi jon i të gjithëve me radhë, që në momentet caktuara me mosnjohjen e artit kompromisit kemi shërbyer në largimet nga PD-ja, në zvoglimin pra në këtë mënyrë të PD-s, në rrudhjen e PD-s. Por e përsëris, ky ka qenë fundit e kaluara jon politike, njohuritë tona për politikën, ideja jon për një forcë politike që edhe për mua, për shkak që s'kam qenë asnjëherë antar i Partisë Punës, pra ose apo për dikë tjetër që s'ka qenë asnjëherë antar i Partisë Punës, prapse ne partitë i njohëm vetëm në Partisë Punës. Se ti realist, ne patëm atë koncept të disiplinës, liderit absolut të fortë, domosdoshmërisht, ky është koncepti jon. Pra, u deshën vite që ne të zhvillojmë tashmë një tjetër vizion, një tjetër koncept për forcën politike. Kemi bërë gabime dhe nuk kishte si mos bënim gabime, se ky ishte e përsëris, kjo ishte eksperjenca jon dhe dija jon politike. Kemi bërë të mira, plot dhe gjëra të mira janë bërë, po janë bërë dhe gabime. E rëndësishme është që sot, duke analizuar në retrospektiv, ne të nxjerrim mësime nga gabimet që janë bërë dhe t'i korrigjojmë ato për të ardhmen dhe mos lënë të përsërisin prapë. Ky është ligji i bazë i politikës. Prapë do gabohet në të ardhmen për gjëra tjera, por e rëndësishme është që të analizohen gabimet, të pranohen hapur gabimet, sepse vetëm kështu nuk do t'i përsëritësh prapë. Unë kam gabuar, kolegët e mi kemi gabuar, të gjithë kemi pjesën tonë të përgjegjësisë, ashtu si kemi edhe pjesën tonë të meritës për atë që është bërë mirë. Nga ajo që është bërë keq, unë për vendime kam nxjerr refleksionet e mia, kam nxjerr mendimet e mia dhe po përpiqem të korrigjoj atë pjesë që mund duhet korrigjuar. Unë shpresoj se kështu do të bëjnë të gjithë dhe kjo është vetëm mënyrë për të përsosur në zhvillim të vazhdueshëm forcat tona politike ku bëjmë pjesë. Zoti Shehu, do t'ju bëj tash disa pyetje që kanë të bëjnë me zhvillimet më të fundit në marrëdhëniet e Partisë Demokratike me partnerët e saj ndërkombëtar, por edhe me zhvillimet brenda vendit. Dihet është komentuar vazhdimisht sidomos nga shtypi, një përmirësim i marrëdhënieve të Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetë zoti Berisha është takuar disa herë për një mënyrë dëndur që bie në sy me ambasadorin e përkohshëm amerikan në Tiranë, zotin Freud. Si shpjegohet ky afrim dhe cila është baza e këtij afrimi? Për mua është një gjë shumë pozitive. Është mjaft pozitive. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partneri kryesor. Roli i tyre ishte i jashtëzakonshëm në problemin e Kosovës. Ka qenë i jashtëzakonshëm dhe shumë i rëndësishëm që në fillimin e demokracisë shqiptare, që në thënjeshin në Shqipëri. Pra, unë e konsideroj një element shumë pozitiv, një fillimin e një riafrimi me strukturat amerikane. Për mua bazën kjo e ka te ndryshimet që ne po bëjmë. Vetë futja në parlament, nga ne, dëshira, që në moment që u shpreh dëshira për të futur në parlament, lindi me njëherë një suport më i dukshëm, apo më themi një afrim më i dukshëm i disa niveleve amerikane në Shqipëri. Pra, kjo duhet na inkurajojë në rrugën tonë të moderimit, në rrugën tonë të pjesëmarrjes, pikërisht në këtë rrugë, në mënyrë nëse duam të kemi një mbështetje gjithmonë të fuqishme nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por kjo jo vetëm për PD-n, kjo për gjithë. Sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbrojnë
inkurajojnë dhe duan zhvillimin e Shqipërisë. Shqipëria ka nevojë për të gjithë. Pra, unë në këtë aspekt shoh dhe këtë gjë. Por megjithatë them që ka akoma mjaft për bërë në këtë drejtim. Ky përmirësim ka të bëjë dhe me klimën e krijuar mbas largimit të zonjës Lino. Pra, ka motive personale nuk duhet gjykuar. Unë mendoj që nuk duhet gjykuar kështu. Nuk ka shumë rëndësi emri i ambasadorit të Shtetet Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Rëndësi ka që ai është ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri dhe ai përfaqëson politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri dhe jo personin e vet. Zoti Shehu, a bëhet fjalë, pyetja është fare drejt për drejt dhe është komentuar edhe nga gazeta Koha Jon ditët e fundit. A bëhet fjalë për një riciklim personal të Berishës në Amerikë, në strukturat e politikës amerikane që merren me Shqipërinë, pavarësisht nga niveli i tyre? Unë personalisht nuk them për riciklime sepse nuk mendoj as në eliminime. Po të flasësh për të kërkosh riciklim, do të mendosh përpara në eliminim. Unë them ka periudha vështirësish, ka periudha përmirësimesh. Kjo është politika në përgjithësi. Domethënë ka momente koherence, prandaj pikërisht mbi këtë bazë do nxjerrim mësimet tona, që të ndërtojmë politikën tonë në përputhje me idetë, aspiratat e botës demokratike ku ne duam të shkojmë. Se fundit jemi ne që themi do të shkojmë në perëndim dhe jo nuk themi që perëndimi vjen në Shqipëri. Pra ne do të ndërtojmë politikën tonë mbi aspiratat dhe idealet e tyre. Po e bëm të gjë, ta dim që do kemi mbështetjen e tyre, do të kemi suportin e tyre dhe nuk shtohet problemi as për eliminime dhe as për riciklime. Kam 2-3 pyetje që i takojnë Kosovës më tepër se situatës aktuale atje, ku natyrisht mund të bëni vlerësimin tuaj, i takojnë zhvillimeve politike të këtyre 2-3 viteve të fundit dhe sidomos ditëve të fundit të Partisë Demokratike, të qenies Partisë Demokratike në drejtimin e shtetit shqiptar. Në vjeshtën e vitit 1996, kur ju ishit zëvendës kryeministër, kryetari i Partisë Demokratike dhe njëkohësisht ministri i jashtëm, ka pasur një ndryshim të menjëhershëm të kursit të shtetit shqiptar nga Rugova tek Demaçi. Pra, u braktis Rugova, mbështetja e fortë, suporti i fortë për Rugovën dhe filloi një mbështetje për Demaçin. Pse është bërë kjo në atë kohë? Djej, Rugova ishte lideri i moderuar, Demaçi ishte lideri radikal që kërkonte një radikalizim të situatës. Pse kjo mbështetje? Pse ky ndryshim i kursit të shtetit shqiptar? Unë kam shprehur të gjithë në shtyp, për mua ka qenë një gabim dhe kanë qenë ato mënyra artificiale që kanë dashur të bëjmë neve, të përdorim neve për implantimin e liderëve të ndryshëm kudo. Po është dhe Maqedonia. Kanë qenë të lidhura kryesisht me probleme subjektive, sesa me probleme objektive. Unë e konsideroj një lëvizje të gabuar duke gjykuar sot. Po, dhe cilat ishin këto arsye subjektive? Për mua ishin shumë lidhje probleme subjektive, probleme personale, probleme jashtë kontekstit të një politike dhe të një strategjie, të një linje koherente të vazhdueshme, por me zigzake dhe deri diku të çorientuar. Po, megjithatë, ndërkohë që Partia Demokratike e braktisi, ose shteti shqiptar e asaj kohë e braktisi Rugovën në vitin 96, si shpjegohet mbështetja që Berisha dhe Partia Demokratike dhe shtypi i saj po jep Rugovës në këtë kohë? Kur dihet që qëndrimi i tij ka qenë mjaft i dyshimt në zhvillimet e fundit në Kosovë. Për mua nuk ka asgjë të keqe mbështetja që jep Partia Demokratike Rugovës, ai fundit është presidenti i Kosovës. Mbështetja e diferencuar që jepet Rugovës. Tu do dilja edhe unë. Krahasuar pra me fundit ai është presidenti i Kosovës, pavarësisht nga shumë gjëra që mund të jenë të diskutueshme sot, ato t'i jalem kohës t'i sqaroj, dhe jo ne, t'i vendosi populli i Kosovës. Natyrisht, këto do vendosen zgjedhjet. Dhe t'i vendosi populli i Kosovës. E keqja jonë është këtu, e të gjitha palëve tona, që ne kërkojmë të implantojmë në Kosovë problemet politike shqiptare. Ne të gjithë bashku këtu në Shqipëri kërkojmë të parcializojmë Kosovën dhe të transportojmë atje problemet tona politike. Dhe konkretisht mbështetje që po i jep Rugovës ku qëndron? Dikush një rasan, dikush anës tjetër. Gjithsekush mundon të ketë parcelat e veta në Kosovë. Për mua kjo është e gabuar. Ne nuk kemi pse të bëjmë këtë gjë. Ne nuk kemi pse të përzihemi në problemet e tyre të brendshme. Ne vetëm do të kërkojmë që ata të bashkohen, të diskutojmë midis tyre, të vendosim midis tyre dhe të zgjidhin vetë problemet e tyre. Pa treguar asnjë preferencë nga ne. Ne nuk duhet të bijem në gabimin e preferencialet e preferencave. Unë kuptoj këtë, por desha dia thelbin e këtyre veprimeve. Për shembull, si shpjegohet Mëria ndaj Thaçit? Ka pasur vetëm një takim të Berishës me Thaçin. Mëria e një rësan ndaj Thaçit, Mëria anësit ndaj Rugovës e kështu me radhë.
për mua kjo lidhet vetëm me dëshirën për pas gjithse kush parcelat e veta në Kosovë dhe për të implantuar atje problemet politike shqiptare. Pra, ato probleme që janë kaq të rrezikshme këtu, po që po implantuan në Kosovë bën 100 herë më të rrezikshme përveç situatën në Kosovë. Kjo është esenca për mua. Dhe ju vetë si shihni zhvillimet atje, zoti Shehu? Jashtë ndikimit shqiptar. Në shkuptim. Në Kosovë. Pra, kemi një qeveri të zotit Taçi, e cila është aktive, kemi një qeveri të zotit Bukoshi, e cila është larguar 2 javë të fundit nga Kosova. Kemi Rugovën, që është presidenti zgjedhur me një votim të lirë demokratik në vitin 98, 22 mars 98, por që nuk po ju shtron funksionet e tij si presidenti i Kosovës, e ka vizituar vetëm rreth 12 orë Kosovën para 5 ditësh, para disa ditësh, rikthyer përsëri në Itali. Dhe si shihni ju zhvillimet e ardhshme atje politike? Për mua këto janë gabime që lidhen me psikologjinë tonë jo shumë europiane. Kosova ka nevojë për gjithë. Në Kosovë duhet bashkëpunojnë të gjithë. Duhet bashkojnë të gjithë. Mos harrojmë mesazhin që dha zonja Albright dhe presidenti amerikan Clinton kohët e fundit për të çështje. Atje ka hapësirë për të gjithë. Pra duhet të kuptojmë që askush nuk mund të zëri vendin tjetrit. Pra kjo është elementi më i rëndësishëm, mund të them, dhe mësimi më i madh që duhet nxjerrim nga demokracia. Po se kuptojmë të gjë, ta dini që ne dëmtojmë veten tonë. Ti do ta dimë të gjithë së bashku. Do ta dimë për Kosovën, duhet ta dimë edhe për Shqipërinë, sepse shpesh ne mendojmë se problemet tona, çështjet tona do na zgjidhin të huajt. Ne do mendojmë se gjërat do na i bëjnë të huajt, nuk është kështu. Të huajt do na ndihmojnë dhe do mbështesin vetëm nëse do gjejnë një terren të favorshëm, një psikologji të avancuar perëndimore midis nesh. Po nuk e gjetëm, ne bllokojmë dhe ndalojmë çdo ndihmë që ata mund na japin. Pra, hajde të ndryshojmë psikologjinë tonë, këtu dhe në Kosovë bashkë, hajde të tregojmë që dhe ne dimë të mendojmë në mënyrë europiane, në mënyrë perëndimore, dhe shikoni sa shpejt dhe sa mirë do na mbështesin, do na ndihmojnë të huajt kudo që janë për të mirën e vendit tonë. Zoti Shehu, ka pasur një ide, një nga 2 pyetjet e fundit, ka pasur një ide të hedhur sot që Kongresi i Partisë Demokratike zhvillohet përpara Kongresit Partisë Socialiste. Pra thënë ndryshe, Partia Demokratike t'i konsolidoj pozitat e saj, të zgjedhë një leadership të ri, ose të rikonfirmoj një leadershipin që ekziston përpara sa socialistët ta bëjnë një gjë të tillë. Unë dëgjova këtë gjë, them drejtën, dhe më duket se dje dëgjova se më mirë. Po sot ka dalë në shtyp, sot është shprehur në televizion nga disa sekretarë të PD-s që kishin shprehur dhe më habiti. Më habiti se kishin shprehur që kongresi do bëhet në shtator. E para punës njëherë, këtë nuk mund ta vendosi askush si person. E drejta për të vendosur datën e kongresit është një drejtë ekskluzive e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. E para. Pra, që këtu për mua diçka nuk shkon. Së dyti, kongresi i kaluar i Partisë Demokratike u bën në 20 tetor. Pra, normalisht i bie që dhe kongresi i ri të bëhet mbas tetorit. Ne nuk kemi, them unë, asnjë arsye pse të lidhim kongresin ton me kongresin e Partisë Socialiste, apo do ta bëjmë atë për një arsye apo për një tjetër, dhe të lidhim ngjarjet tona në PD me zhvillimet të PS, qoftë me zgjedhjen apo mos zgjedhjen e zotit Nano si kryetar partie i Partisë Socialiste. Unë them se Partia Demokratike nuk ka pse të ngutet dhe të djegë etapa në këtë drejtim. Ne na duhet një farë kohe të përgatitim për kongres. Çfarë kohe? Së pari ne tash akoma s'kemi hyrë në parlament. Ne tash do hyjmë në parlament. Pra, le të lëm grupin parlamentar punojë ca kohë. Të kristalizohet, të konfigurohet, të dalin elemente të rëndësishme të aftë në grupin parlamentar, se në fund është grupi parlamentar ai që është fytyra e një partie politike. Nuk mund të jetë nuk mund të jenë një dy njerëz, apo as 2-3 aparatçik. Pra, le ta lëm, konfigurohet, të shpreh alternativat, të jap idetë, të krijojë të ndryshojë një opinion edhe një mentalitet. Së dyti, le të kërkojmë ndihmën e Unionit Demokrat Evropian dhe Kristian Demokrat Evropian për të monitoruar të gjitha fazat e bërjes kongresit, në mënyrë që kjo të shërbej si një mënyrë për ne për të rifituar besimin e këtyre strukturave, besimin i cili, ç'është e vërteta, duhet ta pranojmë, ka një lëkundje në këtë periudhë. Le të përdorim këtë fazë për një hapje të PD-s drejt mendimit intelektual të mençur, pra ka shumë gjëra për të bërë në këtë periudhë 2-3 mujore deri në kongres. Bërja e veprimeve kështu shpejt me njëherë mbas kushtit kur të gjitha janë me leje dhe pastaj futen në kongres, ku padyshim nuk mund të involvohen kaq shpejt edhe strukturat ndërkombëtare, ku nuk mund të paraprihet përpara nga një debat i gjerë rreth atyre ndryshimeve që duhen bërë në PD, kep një shije jo të mirë.
Unë shpresoj se kjo ka qenë vetëm një mendim personal i ndonjë sekretarit PD-s dhe që nuk do gjej mbërkraje edhe zhvillim pozitiv, por që besoj që kongresi PD-s do bëhet në kohën e vet, duke u përgatitur mirë në këto muaj brenda dhe jashtë Shqipërisë. Zoti Shehu, pra ju thatë që kongresi do zhvillohet, ka pak rëndësi nëse kjo do të zhvillohet në shtator apo në tetor, pavarësisht nga argumentat tuaja, nga pyetja që tisha t'ju bëj për mua, ka pak rëndësi. Fakti që në kongresin e fundit, në 3 ditë më parë, në kongresin e jashtëzakonshëm ju nuk ju dham fjalën. Fakti që sot gjatë gjithë kësaj interviste për rreth 1 orë ju keni qenë mjaft kritik ndaj leadershipit të Partisë Demokratike dhe qendrimeve në blok të saj. A mendoni që në kongresin e ardhshëm mund të mos votoheni për të qenë antar i Këshillit Kombëtar dhe mund të mbeteni jashtë strukturave të partisë? Nuk e keni këtë frikë? E para punës kjo nuk ka ndonjë problem frikë. U zgjodhe nuk u zgjodhe, të qenë njëri politik nuk e vendos të zgjedhët në një Këshill Kombëtar apo në një tjetër. Atë vendosin të tjera gjëra, të tjera relata, të tjera opsione, dhe të tjera mënyra komunikimi. Unë shpresoj që në Partinë Demokratike mos ndodhin më ato gjëra që kanë ndodhur disa vite përpara ku të gjithë kemi përgjegjësitë tona. Unë shpresoj që të gjithë së bashku ne të kuptojmë diçka nga ato që nuk kanë shkuar mirë dhe të korrigjojmë ato. Mos tentojmë më të largojmë, por përkundazi tentojmë të ribashkojmë, të riafrojmë dhe të rizjerojmë atë që duhet rizjeruar në Partinë Demokratike. Vetëm kështu ne do bëjmë të mundur që të japim alternativën tonë, kontributin tonë, të bëjmë që Shqipëria të zhvillohet në këto momente kaq të vështira të saj, kur qeverisja që është fuqi realisht nuk po qeveris, ajo po qëndron në këtë mënyrë statike, në një mënyrë pasive, vetëm sepse ne nuk jemi në gjendje të demonstrojmë qartë gabimet e tyre, të bindim masën e gjerë të opinionit publik shqiptar për atë që realisht nuk po shkon fare në Shqipëri dhe t'i bëjmë njerëzit optimist për alternativën tonë. Këtë mund ta bëjmë vetëm nëse të ndryshojmë mjaft gjëra në punën tonë dhe mentalitetin tonë. Unë shpresoj që neve shumë shpejt dhe do ta bëjmë. Hyrja në Parlament për mua është një hap premtues, por e theksoj, është vetëm një hap. Shpresoj që të ndiqet nga hapa të tjerë shumë më të rëndësishëm. Megjithatë zoti Shehu, keni rreth 9 vjet që e keni ndruar bluzën e mjekut me kostumin e politikanit, merrni pjesë aktive në politikë, jeni nga figurat qendrore të politikës shqiptare, të Partisë Demokratike, por edhe të politikës shqiptare në përgjithësi. Në rast se nuk do të rizgjidheshit më në strukturat e larta drejtuese politike, do të ishte fundi i karrierës suaj. Unë nuk besoj se ishte fundi i karrierës, sepse të qenit politikan nuk varet vetëm nga je i zgjedhur apo jo, ke një karike apo jo për të ulur pozicioni. Unë e konceptoj të qenit politikan kryesisht me të qenit njëri publik, me të shprehur mendimet në publik dhe me atë që të vlerëson pastaj publiku i gjerë i një vendi. Atëherë, më mbetet t'ju falenderoj për intervistën e sotme, shpresoj që do t'jemi përsëri dhe herë tjera i ftuar në studion e tvklan dhe gjithashtu uroj që idetë dhe mendimet tuaja të gjejnë një konsensus sa më të madh në Partinë Demokratike dhe në strukturat e saj. Pra ju falenderoj dhe një herë dhe natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Nderuar teleshikues, pra natën e mirë dhe miru pafshim nga studio e tvklan.